Avion të tipit të fundit F-16 fluturua në qiellin e Tiranës gjatë ceremonisë së 10 vjetorit të pranimit të Shqipërisë në NATO. Një paradë ushtarake u zhvillua në sheshin Skënderbej, ku morën pjesë krerët më të lartë të shtetit, si dhe ambasador të vendeve alate. Përfaqësues të 29 vendeve të NATO-s parakaluan si dhe demonstruan armët më të fuqishme që disponon forca më e madhe ushtarake e botës. Në fjalën e tij, kreu i shtetit Ilir Meta u shpreh se Shqipëria do të vijojë që të kontribuojë në të gjitha misionet, ndërsa shtoi se bota po përballet me sfida të reja. Lufta kundër terrorizmit ndërkombëtar, ekstremizmit dhunshëm, emigracionit palishëm dhe sulmeve kibernetike janë kërcënimet e reja të cilat kërkojnë bashkëpunim edhe më të ngushtë midis vendeve tona. Shqipëria është angazhuar që NATO të forcohet më tej, ashtu si kurse edhe vetë lidhja transatlantike, si në aspektin politik strategjik, ashtu edhe ato ushtarak. Kryeministri Edi Rama loboi gjatë ceremonisë që antarësimi i Kosovës në NATO është një domosdoshmëri për të gjithë familjen euroatlantike, ndërsa përmendi edhe rrezikun gjithnjë në rritje të ndikimit rus në Ballkan. Dhe në mënyrë që Ballkanit mos jetë kur më porta përmes cilës influenca të vendeve treta arrijnë të depërtojnë deri në zemrën e Evropës, është e domosdoshme që edhe Kosova të bëhet më herët se vonë pjesë e integruar e Aleancës Euroatlantike. Shqipëria beson shumë fort se integrimi i Kosovës me ushtrinë e saj kombëtare në familjen euroatlantike është një domosdoshmëri. Jo për Kosovën thjesht, as vetëm për Ballkanin, po për të gjithë familjen euroatlantike. Gjithashtu, shefi i qeverisë pohoi se Shqipëria po përgatitet që të ndërtojë në Kosovë bazën ushtarake të NATO-s më moderne në të gjithë rajonin. Shqipëria përgatitet të nisë veprën e rëndësishme të ndërtimit të bazës së NATO-s në Kosovë, e cila do të jetë një prej bazave më moderne dhe më të mëdha të NATO-s në këtë rajon, sepse baza e konceptuar si një nga pikat e referimit të aleancave tona strategjike do të shndrohet nga një bazë e lindur për të mbrojtur nga NATO në një bazë të rilindur të NATO-s. Ministre e mbrojtjes Olta Gjaçka u shpreh se antarësimi në NATO jap rrugë Shqipërisë të vijojë dhe më tej rrugëtimin drejt Bashkimit Evropian. Ne do të vazhdojmë punojmë me të njëjtin përkushtim për të përballur me sfidat e integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe besoj që ashtu siç e provuam që skeptikët gaboheshin lidhur me antarësimin e Shqipërisë në NATO, ashtu do dim të provojmë që gabohen edhe lidhur me gatishmërinë dhe vullnetin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve për të përmbushur çdo detyrim në lidhje me integrimin evropian.